Andaj, unë po të mpoj për krajin parem me binjen, me shpresë, edhe me lutjen që më ullë qeveria bashkashtu qështa Bedriu me grupet e tjera në mënyrë që mos vimë pozitë, mos me votu bugjetin parlament edhe më zhagit në arë marci e me aprilë, se kemi krizën politike, cilën edhe ato do të më zhjithë. Ska kush ne zhjithë krizën politike. Ne kemi pru vetën këtu për një deputet. Në shqiptarë që imi qëtu, përkoj falje, se falje s'na ka neve pakicat, asë një, asë lista sërbe, asë kërkush. Na jemi të imarë në qafë Kosovën. Na bashkë, LDK, vetë vendosje, PDK, Aleantë, dhe nuk jemi të punu drejt edhe mirë. Qësh duhet citatat caktume? Pra ndaj, nëse duhet, nëse e dojmë edhe që Kosovë a e dojmë, na duhet në mljelment edhe me punu bashkë me gjithë kompromisin, aty ku duhet me gjithë, për qështje caktume. Pra staj gara politike le të bëhet ku duhet. Thank you.